Atentatori Klean Fikoçit, person thuajse identifikuar. Tre ditë pas plagosjes në afërsitë të shtëpisë së tij në qendër të Tiranës, hetuesit të çështjes thonë se kanë krijuar tashmë hipotezat e para mbi identifikimin e atentatorit të 60-vjeçarit, ish kryetarit të gjykatës së lartë dhe aktualisht kryetari i dhomës avokatëve. Hetuesit të kësaj çështje thanë sot se të një rëndësie të madhe janë vetë rrëfimet dhe fjalët e të plagosurit. Deri dje hetuesit nuk kanë mundur të komunikojnë me të për shkak të gjendjes së tij të rëndë. Por pas përmirësimit të shëndetit, Koçi ka shumë gjëra për të thënë hetuesve. Ai është i vetmi që e ka parë në fytyrë atentatorin dhe ka thënë se nuk ka pasur me të konflikt më parë. Hetuesit kanë pranuar të thonë sot vetëm se tani kanë një orientim të qartë për sqarimin e kësaj ngjarje. Janë piketuar dhe personat e parë që mund të kenë gisht në atentat. Megjithatë, për momentin gjithçka mbetet top secret. Ndërkaq shëndeti Klean Fikoçit është gjithnjë në përmirësim.